Maske antigaz, në regull. Të lutem mos më ndërprit. Të paktën kur nxjerë panorama mos më moho kënaqësinë që të shoh mustaqet. Dhe më vjen mirë Zoti Gjuzi. Dhe më vjen mirë që këtë herë mustaqet i ke mbrojtur me maskë. Mos më krijo hapësira që tërheq vëmendjen një herë tjetër. Dakord? Pra, po thosha që Këshilli Politik e pas ka formuar një aleancë globale e Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian, OSBE, Odirit dhe nuk e di kush tjetër. Nuk është e vërtet. Këshilli Politik e ka krijuar vullneti ynë. Vullneti i Partisë Socialiste.